e lindur dhe rritur në shtetin e Belgjikës, por me një dashuri të madhe për vendlindjen, të cilin nuk e harroi as edhe për një moment të vetëm. Pas shumë vitesh ajo u kthye dhe veprimtarinë e saj biznesore vazhdoi ta ushtroi pikërisht aty. Ju më kthy sepse kjo është ushtron ëndra jame prisë jina prisë un kon fëmi. Sepse na jina rritë me qatë menim që kena më këthy një ditë në Kosovë, kështu që print na kanë inpunu ato në kry, edhe jini ju më këthy sepse këto mu, se këmë thonë edhe herë, Kosova më duke të është qëteti kretë mundësijave. Në më thonë ka posibilitet shumë të madhë këto për me arritë ma shumë se sa në Evropë. Me një shkollim të lartë dhe me një përvoj punët të pasur, ajo e mori këtë vendim pa u mënduar gjatë, duke hapur një biznes nga pika zero. Po, unë i kumbu 5 vjetë shkollë në Belgjikë, është 5 vjetë shkën, shkën edhe në shkollë edhe në lokale bënë një zanat, po praktikë. Unë ju më formu të Jacques de Sanche, thiret, është një frizer shumë i madha tje, ka salonën në krejtë botën, edhe e është e franqez, edhe e ka teknikën special të vetën, do më thonë në që të e kumë marë zanatin, edhe tani kumë punu në salonat të ndryshme, kumë pasë edhe lokal të mija atje, ama nuk kumë ka knaqë asë një herë atje, sepse ratin e shpirtit që kumë gjithë këtu në Kosovë, asë kunë në Belgjikë se kumë gjithë. Nuk është vështirë, besoj se nuk është vështirë me qele biznes kërkon, vështirë është me majtë biznesin. Atje, që shme thonë, atje në fakt është ma letë për me dhejsë në biznes, sepse atje ta vlerësujnë si do mësë punën. Dallimi me këto është që këto duesh me pas ma shumë rëthin për me pas klientë. Këtu ta vlerësojnë punën, për nështë ta pak, ma shumë ta vlerësojnë sa kiti njoftësi, sa kjerë thone. E ajo kanë vështërsia ja me këtu, se kërë ku mardhë, unë ku mardhë pa e njoftë kërkën heq, ju mardhë edhe e qela fështirë, vendimi nuk ka një fështirë, fillimi tash se një që një vjetë e kumë qelë normal, se gjdo fillim është i fështirë, ama prapë se prapë e knaqëne jëmë për një vjetë, nuk është puna asë mu livdu, asë mu kajtë, për një vjetë jëmë shumë e knaqëne. Edhe në familjen e Luljetës, mësimi i gjuhës shqipe ishte obligativ, por tashmë ajo ka forcuar edhe më shumë këtë lidhje me gjuhën. Në vërtet e kumë përmesu për se ju mardhë këto pak, se kur ju mardhë, unë isha shumë ma fort e u dalojsha, ama na gjithmonë në shpe kena full shqip, tani e kena majtë, edhe na gjithmonë jina kone, jina rritë atje, kena linda atje, ama gjithmonë me mene këto jina kone, sepse prindë gjithmonë na kanë folë për Kosovë që është jeta këto, edhe na e kena idealizu shumë Kosovën, kështu që për ne është shumë më rëndësi me folë gjuhën tonë. Dallimi mes Belgjikës dhe Kosovës është menaxhimi i stresit, ashtu si që quen Luljeta. Vajza jam e super, nuk do në më këthy heqën në Belgjikë ma, sepse këto jeta është për i një, ka ma shumë gjallëni, së përdi këto edhe ambjente ma i mirë, atje kena jetën shumë ma të stresume. Atje në nësëpë gjithmonë edhe fmite vëgjel edhe adolescentë që ka jënë gjithmonë me stresë. Këto është ma cool, krejt, jënë në adhe i rahat. Në pisho edhe punëtorë kërë kanë pasardhë me punu, o kanë shumë, oke, okay, pelujmë, për shkojmë për pimi kafe, tani po këthehem. Dhe më thonë, krejt gjonat e jetës me ma pak stres për i merë në këtu, shë në ndekon njeve shumë kërë vimë se na jina të mësumë gjithmonë, adhe me kanë të qëtërëngumë, e këtu ma ju. E kam edhe pak fështira, ama po, që një vjetë e gjusë 10 kila i ku marë përse prej se ju marë këtu, dhe më thonë, është puna mirë. Atje jetën si robot, nuk e që është më nxes, hanë kaftjallin, shkon punë, këthe ishë në mramje, e hanë darken, shkon gjumë. Këtu është prapë më ndryshë se thashe jeta ma pak me stres është, kështu që pa provu vetë nuk mundesh me, mundet të gjithë kush me të thonë, adi nuk është mirë, se unë e kur po besidoj këtu me njerës, po më thonë ju, po pse po në thonë atje mirë, po menojnë që poraj, adi tani, po ju thamë shko, provu e ki me po, e kanë më këthy se nuk është kërku një jetë asu këtu.
Biznesi i saj është përbërë nga produktet për flokë. Këto produkte jenë në kretë është firmë belge, Carin Air Cosmetic, i prodhojnë kretë produktet që ka jenë vegane. Dhe më thonë në gjyrosjet nuk jenë pa amoniak, jenë që ti në gjyrosin flokët edhe që ti shërojnë flokët. Edhe në gjyrat jenë që mojnë shumë mirë, nuk është përlajt në gjyra me mase, ama normal se mase ti në gjyros me këto produkte, duesh me përdur produkte me ju me shumë kimikale, se që të është problemi, se produktet kimikale shkojnë të agresojnë flokun. Edhe në që se ti i përdur e shampunat, që jenë të përshtatëshme, në gjyra ka me të najtë shumë ku, edhe plus kime pa se floku ka me të shkëllqy shumë ma shumë. Tani jenë edhe shampunat, që të so vegan, edhe këto jenë shumë të mira, ti shërujnë flokët, jenë shërimet për flokët, dhe më thonë balzam, mask, jenë keratinat, edhe jenë krejtë komplet shka miren. Më mirë vonë se kur, është thënia më e mirë që mund të përdoret për ta përshkruar Luljetën, një vajzë punëtore dhe e zonja që nuk e harroj vendlindjen as edhe për një moment.